Alhamdulillahi Rabbil Alamin, as-salatu as-salamu ala man la nabiyya ba'da. Jemi me temat nga libri të Sahih Dua, sartësimi duas. Dhe tema e radhës që sjell autori, Allah më shërof, ka të bëjë me ngritjen e shikimit gjatë duas. A lejohet që gjatë duas, je duhet bërë dua, ta mbash kokën lart të ngresh, ose her pas here gjatë duas të ngresh shikimin lart. A lejohet diçka e tillë apo jo? Thot autori në përmbledhje të fjalës së tij, Sheikh Bekr Buzejdi, Allahu më shëroft, është më se vërtetuar fetarisht, por edhe e pranuar nga fitra, nga ajo natyra e njeriut, dhe arsyeja se Allahut i përket edhe cilësia e lartësisë, lartësi e qenjes, lartësi e madhështisë, por edhe lartësi e sundimit edhe mbi zotërimit. Njeriu thot ndjen nevojë të brendshme, të natyrshme, që ta drejtojë zemrën e tij për tek Allahu i lartësuar në qiell. Prandaj sheh të disa që gjatë dhikrit apo duas të lëvizin gjymtyr të tyre në drejtimin lart, duke pasuar në këtë gjendje zemrën, pra zemra i shtyn që të bëjnë diçka të tillë, siç mund të ngrej dorën, apo gishtin lart, apo edhe kokën e tij, apo edhe syrin, vështrimin. Një gjendje e tillë është përcjell nga suneti i profetit alayhi salatu wassalam në mënyrë tawatur. Në mënyrë tawatur janë hadithet që në zigjerin transmetues të tyre nuk përcillen nga një individ njëri pas tjetrit, por nga një grup njerëzish. Pra një grup njerëzish përcjell nga një grup njerëzish, ky nga një grup tjetër njerëzish. Dhe këto janë hadithe me zinxhir të transmetimi janë të sakta. Dhe muslimanët thotë kanë ittifak, dakordsi për këtë gjë. Pra që është e pranuar si fetarisht, por edhe nga natyra e njeriut, por edhe nga arsyeja që Allahut i përket lartësia, dhe që ndodh që njeriu natyrshëm gjatë duas apo dhikrit edhe të ngrej kokën lart, apo të bëj me gisht. Dhe unë kam parë një herë një grup njerëzish, të cilët ishin nga ata që e mohonin qëndrimin e Allahut mbi arsh, pra e mohonin që Allah është në më të lartën lartësi. Thoshin Allah është kudo, edhe poshtë. Dhe çuditërisht, ajo natyra atyre i kundërshtonte fjalën që thonin. Ata ishin grup, xhamat, dhe bërtisnin Allah është kudo dhe ngrinin gishin lart. Allah është kudo. Pra, natyra i tregonte që është tjetër gjë ajo që ju deklaroni. Subhanallah, e ka rrënjos Allahu në natyrën e njeriut. Pra që ta ndjej njeriu ku është Zoti i tij. Allah është kudo thonin, Allah është kudo. Subhanallah. Prandaj të çdo bidat, të çdo bidatxhi të gjesh kundërthënie. Dhe thot autori, Allahu i lartësuar ka thënë قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. Ne të pam ty që vazhdimisht drejtoje shikimin tënd nga qielli. Mirë pra, ne do të kthejmë ty nga kibla që të kënaq ty. Para trajtimit të ajetit dalim pak nga teksti i autorit për të theksuar të cilësitë të Allahut, pra lartësinë e tij. Sepse sot ka një numër të madh muslimanësh, Allahu i drejtohet, që e mohojnë qëndrimin e Allahut mbi arsh, mbi qiej, apo e interpretojnë në mënyrë të gabuar atë. Prandaj duhet përmend këtu disa ajete kuranore, hadithe profetike, por edhe nga fjalët e selefëve, brezave të mirë, që dëshmojnë dhe vërtetojnë qartë dhe dukshëm se Allahu i lartësuar është në më të lartën lartësi. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala
wa huwa al-aliyyu al-azim, wa huwa al-aliyyu al-azim, dhe ai Allah është Ali i larti, azim madhështori. Allah thot për veten e tij i larti. Pra i tregon për veten, tregon cilësitë e tij i lartë. Jo i ulët, jo kudo, madhështori. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ata me lajtet i frikësohen Zotit të tyre prej së larti. Pra cili është besimi me lajtjeve? Që Allah është lartë. I frikësohen Zotit të tyre prej së larti dhe veprojnë atë me të cilën urdhërohen. Sabbih isma rabbika al-a'la. Madhëroje emrin e Zotit tënd, al-a'la, më të lartit. Allah është më i larti. Nuk ka gjë mbi Allahun e lartësuar. Allah është më i larti. Sepse kjo është madhështi absolute e përsosur e tij. Dhe gjithashtu ajetet për të gjë janë plot. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, çfarë thoshte profeti alaihi salatu wasallam dhe në sejdë? Subhana rabbiyal a'la. I lartësuar, i lavdëruar është Allahu më i larti. Pra edhe themi në çdo sejdë këtë. Sipas e çudimit disa njerëz që e mohojnë qëndrimin e Allahut apo cilësinë e lartësisë së Allahut, ndërkohë që në çdo sejdë të tyre thonë Subhana rabbiyal a'la. Dhe profeti alayhi salatu wasallam thot wallahu fawqa al-arsh, dhe Allahu është mbi arsh, dhe arshi është mbi qiell. Dhe kur një nga sahabët e tij goditi një nga sllavet e tij dhe ndjeu të qartë për këtë gjë, erdhi te profeti alayhi salatu wasallam për të kërkuar shpagimin ose shlyrjen, thënë ndryshe nga ky gabim. Profeti alayhi salatu wasallam e pyeti të slave të re në moshë. I tha, ku është Allahu? Ajo tha, mbi qiell. Kush jam unë? Ti i dërguari i Allahut. Profeti alayhi salatu wasallam i tha sahabit që e kishte të slave, i tha, liroje sepse ajo është besimtare. Pra gjykoi se është besimtare për këto dy pyetje. Pra gjykoi se përgjigjet e saj ishin të drejta, përndryshe nuk do të thoshte një gjykim të tillë. Ku është Allahu? Në qiell. Nuk e kundërshtoi profeti alayhi salatu wasallam. Po çfarë tha në fund? Ajo është besimtare. Hadithi drejt për drejt. Tepër i qartë. Dhe disa nga bidatçin, duke mos gjetur rrugë për ta interpretuar gabim këtë hadith, e gjykojnë si dobë, ndërkohë që hadithi është i saktë, më së i saktë, tepër i qartë në saktësinë e tij. Dhe çfarë kanë thënë dietarët e hershëm që nga koha e sahabëve dhe te brezat më të mirë që i ka lavdëruar profeti alayhi salatu wassalam. Thotë transmetohet nga Ibn Abbas se vizitoi Aishën radhiyallahu ta'ala anha kur ajo ishte në prag të vdekjes. Dhe i tha, ti ishe gruaja më e dashur e të dërguarit të Allahut, dhe ai nuk donte vetë se të mirën. Pra ishe e mirë që ai të donte. Dhe Allahu e shpalli pafajësinë tënde nga mbi 7 qiejt. Kur e akuzuan Aishën radhiyallahu ta'ala anha për imoralitet, zbriti Allahu ajetet kuranore në surën An-Nur. Transmetohet nga Anas ibn Malik se Zeynep bintu Jahsh, bashortja e profetit alayhi salatu wassalam, krenoi të gratë e tjera të profetit alayhi salatu wassalam duke thënë, juve ju martuan familjarët tuaj me të dërguarin e Allahut. Kurse mua më martoi Allahu nga mbi 7 qiejt. Zeynep bintu Jahsh ka qenë fillimisht bashortja e Zeid bin Harithe. Zeid bin Harithe ka qenë si djali adoptuar i profetit alayhi salatu wassalam, saqë thuaj Zeidi i biri Muhamedit. Por kur Allahu zbriti ajetin kuranor, ud'um li abaihim, thirrini ata me emrat e baballarëve të tyre, me përkrahësinë e baballarëve të tyre, dhe zbriti ajet tjetër kuranor që e anulloi atë zakon që kishin arabët e xahiliyetit, që nuk martoheshin me gratë që i kishin më parë bita adoptuar të tyre. Zeidi e ndau Zeyneben radhiyallahu ta'ala anhuma.
Dhe Allahu për ta prishtë zakonet e xahilijetit, që s'kishte kuptim, ishte i pa kuptim, i dëmshëm për shoqërinë, e urdhëroi profetin alayhis salatu wassalam që të martohej me Zejnebën. Profeti alayhis salam kishte vështirësi sepse do përballej me një zakon, do të duhet të vepronte kundra zakonit dhe mendimeve, përshtypjeve, mentalitetit të popullit të tij. Pra do të haste në këtë gjë, ndjente vështirësi, por Allah urdhëroi. Dhe prandaj thot Zejneb, mua më martoi Allahu me ty, me të dërguarin e Allahut. Nga mbi 7 qijet. Ky është besimi i sahabëve, që Allah është mbi 7 qije, lart, jo rudo. Gjithashtu transmetohet nga Humeid bin Thawr. Humeid bin Thawr ka qenë është një kategori njerëzish ndërmjet sahabëve dhe tabiinëve. Muhadram quhen ta. Këta janë ata që e pranuan Islamin sa ishte gjallë profeti alayhis salam, por nuk arritën dot ta shihnin, ta takonin. Humeid bin Thawr pranoi Islamin dhe u nis për në Medinë të takonte profetin alayhis salatu wassalam, por profeti alayhis salam ishte ndruar jetë. Sa rriti dot. Ta shihte qoftë edhe një moment dhe merrte gradën e sahabit. Ta quhen muhadram. Pra ndërmjet tabiinëve dhe sahabëve. Dhe ka pasur disa persona që kanë arrit me orë pasi kishte vdekur profeti alayhis salam. Nuk arritën dot ta merrnin gradën e sahabit. Nuk arritën dot. Thot se kur ky shkroi te disa antar të fisit Benu Umeje, i than, çfarë të solli këtu? A i tha, më solli të t'ju Allahu i cili është mbi arshin e tij. Pra, erdha me kaderin e Allahut të t'ju. Mbi arshin e tij. Në më të lartën lartësi, pra. Gjithashtu ka thënë Mesruk ka qenë nga tabiinët e mëdhenj. Ka thënë, i thot Aishës radhiyallahu ta'ala anha, ka thënë për Aishën radhiyallahu ta'ala anha, më ka treguar mua e sinqerta, Aisha, e bija të sinqertit, e Bubekrit, e dashura e të dërguarit e Allahut, ajo që asaj të cilës ju shpallën ajetet e pafajësisë nga mbi 7 qiejt. Pra edhe të tabiinët ky besim ishte. Ka thënë Sulejman e Tejmi, një tjetër tabiin, po të më pyesnin mua ku është Allahu, do të thoja në qiell. Pra mbi qiell, në qiell kuptimi është mbi qiell. Dhe ka thënë Muqatil bin Hayyan, nga dietarët mëdhenj të Horasanit. Krahin që era sot gjeografikisht përfshihet në Iran. Ka vdekur në vitin 150 të Hijrit. Ka thënë rreth ajetit kuranor, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Nuk ka bisedë të fshehtë mes tre vetëve, vetëse ai, Allahu, pra është i katërti i tyre. Ka thënë, ai është mbi arshin e tij dhe dituria e tij është me ta. Pra me qenien e tij Allahu është mbi arsh. Dituria e tij është kudo. Ka përfshirë çdo gjë. Pra nuk është Allahu kudo me qenien e tij. Por madhështia e Allahut është të jetë gjithmonë në më të lartën lartësi. Keni parë për shembull kur tek njerëzit ndodh kjo gjë që për shembull mbreti e tjerë ka fronin më të lartë, qëndron më lart, apo dhe në parlamente qëndrojnë më lart dhe të tjerët më ulët, kryetarët e parlamenteve të tjerë, mbretërit e tjerë, presidentet e tjerë. Dhe kjo është ndër njerëzit për t'i dhënë vlerë atij. Allah është më primari dhe për të nuk ka shembull që ta meritoj më të lartën lartësi. Ka thënë Ebu Hanife, pse e përmenim fjalën e Ebu Hanifes, se ka plot hanefi që pretendojnë se ndjerin Ebu Hanifen, por në shumë çështje të akides kundërshtojnë atë. E kundërshtojnë atë. Për sharive maturidive. Një pjesë e madhe hanefive janë hanefi vetëm në fiqh. Në akide nuk janë hanefi, dhe vetë ata thonë, në fiqh jemi hanefi, në akide jemi e shari apo maturidi. Dhe ndjerim Ebu Hanifen thonë, vëlla Ebu Hanifja sa qenë e shari, dhe as maturidi. Çfarë ka thënë Ebu Hanifja? Kush thot, nuk e di se ku është Zoti im, në qiell apo në tokë, ka bërë kufër. Pra ai nuk thot Allah është në tokë, jo, thot nuk e di. Kufër. Po kështu edhe ai që thot
Allah është mbi arsh, por unë nuk e di, a është arshi në qiell apo në tokë. Edhe ty ka bërë kufër, thot. Dhe i përmendim referencat për të treguar që kjo është fjalë e vërtetë e Buhanives, të fjalë për në librin El Fiqh al Absat, e për Ibn Taymiyah në El Majmu, Ibn Qayyim në Ijma' al Juyush al Islamiyye, Imam Adh-Dhahabi në librin e tij Al Ulu, lartësia e Allahut, Ibn Qudame në librin e tij Al Ulu, dhe vetë një nga dietarët e mëdhenj të mëdhebit Hanefi, Ibn Abi Izz al-Hanefi, në shpjegimin e akides Tahawije. Edhe autori i kësaj akide, Imam Tahawi, nga dietarët e mëdhenj Hanefi. Pra dhe të dietarët Hanefi është ky një pjesë që kanë ndjerë rrugën e drejtë, është ky mendim. Themi te tema jonë. Përmendëm ajetin kuranor kur Allah subhanahu wa taala i thotë të dërguarit e tij, ne shohim vështrimin tënd, fytyrën tënde që e drejton nga qielli, dhe ne do të kthejmë ty nga kibla që ti do. Profeti alayhi salatu wassalam deri 16 muaj që arriti në Medinë, falej në drejtim të Qudsit, në Xhamis al-Aqsa, Beitul Maqdis. Dhe kjo ishte edhe kibla e Ahlul Kitab, i thtarëve të librit. Dhe profeti alayhis salam donte nga Qabja dhe priste me padurim, kuptimi me padurim, pra me dëshirë të madhe, që Allahu ta urdhëronte të kthehej nga Qabja. Dhe vazhdimisht ngrinte kokën lart. Kjo ngritje kokën lart, çfarë tregon? Që Allah është më të lartë, në lartësi ky është një tjetër argument. Se mos po i vinte ndonjë shpallje, mos po i vinte Xhibrili, që ti thosh ti përcillte urdhër nga Allahu që të kthehej nga kibla, nga Qabja. Dhe Allah me tetë kuranor ja realizoi këtë gjë. Dhe ky ajet tregon që te tema që jemi ne, që lejohet ngritja e shikimit lart në dua, profeti s'e bën në dua dhe ngritja e shikimit lart, mos po i vinte në një përgjigje duaje nga Allahu. Gjithashtu profeti alayhis salam e ngriti shikimin e tij edhe në agroninë e vdekjes, në momentet e fundit kur tha ila rafiqil ala, ju dha drejta të zgjidhte, të vazhdonte të jetonte apo të shkonte tek Zoti i tij, zgjodhi shoqërinë e lartë, tha për të shoqëria e lartë dhe ngriti shikimin e tij lart. Por thot autori, Allahu mëshiroft, duhet të dimë se ngritja e shikimit lart, e kokës, e syrit e tjerë, gjatë duas apo dhikrit, nuk është vajxhib. Mos mendoj dikur se duhet bërë kjo gjë patjetër. Nuk është vajxhib. Dhe thot, gjatë duas muslimani ka dy drejtime të rëndësishme. Kur bën dua muslimani ka dy drejtime. Drejtimi i parë është drejtimi i zemrës për tek Allahu. Kthehesh me tërë zemrën tënde, me tërë qenien tënde tek Allahu. Drejtimi i dytë është drejtimi i fytyrës nga kibla. Është e pëlqyeshme që gjatë duas të kthehesh nga kibla. Dhe është përcjell thot në rrugët tawatur, pra ato hadithet që përcillen xhamat pas xhamati, që për udhëzimin të profetit sallallahu alaihi wasallam është kthimi nga kibla gjatë duas, siç bëri në luftën e Bedrit, në luftën e Tebukut, në duan e istisqas, në hax, kur ishte mbi Safa dhe Marwa, në Arafat, në Mash'aril Haram, në Jamaratul Ula dhe Thania, në vende pra ku kryen rritjet e haxhit. Profeti alayhis salam ka bërë dua dhe është kthyer nga kibla. Gjithashtu është përcjell po në rrugë tawatur ngritja e duarve në dua. Ngritja e duarve në dua, ku ana e brendshme e tyre është kthyer nga qielli, ana e brendshme pra pëllëmba nga qielli, kështu. Por edhe shenja me gishin tregues të dorës së djathtë gjatë hutbes së xumas. Pra kur imami gjatë hutbes së xumas bën dua, është për sunetit lëvizja e gishtit të dorës së djathtë, gishtit tregues. Është për sunetit. Dhe sa më e madhe, thot autori, të jetë nevoja, sa më e rëndë të jetë situata, sa më e vështirë të jetë gjendja e besimtarit, aq edhe më shumë ligjësohet ngritja e duarve, siç ka vepruar profeti alayhis salatu wassalam, saqë ju dukën të bardhat e sqetullave të tij. Dhe hadithi vjen te Buhari dhe Muslimi, kur profeti alayhis salatu wassalam ishte në hutbë të xumas, vjen ai beduini dhe i thotë: "O i dërguari i Allahut, u anku për thatësirën."
u tha bimësia po ngordhin kafshët. Pra situatë e rëndë. Profeti a.s. u lut Allahut për shi dhe ngriti duart lart, sa që thot Anas ibn Malik, ju dukën të bardhat e sqetullave të tij. Aq lart i ngriti. Gjë që tregon se në raste të nevojshme, pra kur situata është e rëndë, ligjësohet ngritja e duarve më lart se zakonisht. Kjo është zakonisht, më lart se zakonisht. Por në raste të tilla, jo ta bësh në situata normale. Ibn Taymija, Allahu mëshiroft, ka thënë, fjalë që e përcjell autori në librin e tij, muslimanët janë të gjithë dakord, thot itifak, që kibla që ligjësohet për lutësin gjatë duas është e njëjta kibla e namazit. Kjo është e rëndësishme, vëllezër. Pse? Sepse ka disa njerëz që kur bëjnë dua thënë nga varret e disave. Dhe nga vari shehut, nga vari dervishit, nga vari nga drejtimi turbës e tjerë. Jo. Por, nëse të duhet të kthesh në një drejtim, në duan tënde, pra do që të marrësh një drejtim të caktuar, është e ligjësuar është vetëm drejtimi nga kibla. Vetëm nga kibla. Dhe përsa i përket thot, dhe kjo është një çështje tjetër e rëndësishme, ngritja së shikimit gjatë duas, ajo thot është në dy lloje. Një lloj i lejuar dhe një lloj i ndaluar. Kur je në namaz, nuk lejohet ngritja e shikimit lart. Ka disa njerëz që kur japin tekbirin fillestar, ngrihen në majat e gishave, ngrihen dhe rrugën lart dhe japin tekbirin. Apo disa të tjerë kur ngrihen nga rukuja, ngrihen trupin e tyre, ngrihen dhe vështrimin lart. Ndërkohë që profeti alayhi salatu sallam çfarë thot? La yantahiyanna aqwamun min an raf'i absarihim ila as-sama'i fi as-salah aw la tarji'u ilayhim absaruhum. Njerëzit do të ndalojnë veten e tyre nga ngritja e shikimit në qiell në namaz, ose vështrimet e tyre nuk do të kthehen. Pra do t'i verboj Allahu si mas ndështimore. Hadith është i qartë për ndalimin e vështrimit shikimit lart gjatë namazit. Në namaz, tha profeti alayhi salatu sallam. Kurse në dua, siç e përmendi edhe më parë autori në librin e tij, pra jashtë namazit, shumica dietarëve, si më thën, specialist, verifikues, dietarë që janë analistë të fortë në fushën e tyre, thonë se është e lejuar kjo gjë. Sepse kjo nuk nënkupton që qielli është kible. Pra që të bësh dua, dhe të ngresh vështrimin lart. Ti nuk po e ngre vështrimin lart se është kible, që gjatë duas të marrësh si kible qiellin. Jo. Kible gjatë duas është kibla e namazit. Por lejohet, ndryshe nga kur je në namaz, nuk lejohet ngritja e shikimit lart, ama në dua lejohet kjo gjë, sepse është një ndjesi e brendshme. Të vjen ndjesi vetvetiu, saqë ka qenë një nga personat më parë që i jepte mësim në xhami dhe i mësonte xhamatit që Allahu nuk është lart, por është kudo. Dhe përmbante një predikim të tillë. Një nga pranishmit, El Hamedani, i thotë, dakord i thotë, për të që ti thua dhe po përpiqesh të argumentosh, por si na e shpjegon në ndjesinë e brendshme që ndjejmë brenda veteve tona, nevojë për të ngritur vështrimin lart. Heshti ty dhe tha, më mundi Hamedani, më shtangru Hamedani, pra më la pa fjalë, s'di çfarë i thënë. Pra se vetë fitra, natyra e njeriut, e beson që Allah është lartë. Dhe ata që e mohojnë të gjë, kundërshtojnë rreth parë vetët e tyre. Për shkak të lidhjes së zemrës me Zotin e tij dhe kthimi nga kibla gjatë duas është mustahab, thot autori, dhe jo vajib me ixhma. Pra me ixhma të dietarëve, konsensus plot, kthimi nga kibla gjatë duas nuk është vajib, por është i pëlqyeshëm. Pastaj sjell një çështje tjetër që ka të bëjë me
mënyrën e ngritjes së duarve, si duhet mbahen duart gjatë duas. Kjo është temë që ka shtjellim dhe inshallah do ta lejmë në netët e ardhshme me lejen dhe suksesin e Allahut të lartësuar. Elusim Allahun Azza wa Jall t'i falë gabimet tona, t'i pranojë veprat tona të mira, na ruaj nga ndështimi i tij në këtë botë në botën e fundit. Na bëj për banorëve të xhenetit, na lehtësoj llogarinë në ditën e vështirë të gjykimit, na fusi në xhenet pa llogari dhe pa ndështim. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.